أشهد أن محمد رسول E falenderojmë Allahun Gjelle Gjelalu me falenderimet më të sinqerta, si që meritoni madhi Zot falenderohet. O Zot ju në ty të lutemi na fale dhe na mëshiro. O Zot ju në ty të lutemi na udhëzo në rrugën e drejt, në rrugën e profetit alehi salatu e selam, në rrugën e njerëzve të mirë, në dorën tënde është udhëzimin, na largon nga çdo e keqe dhe nga çdo gjë që na dëmton neve këtë jetë kësaj bote dhe jetën e botës tjetër. O Zot ju në ty të lutemi, o Allah, na falë në, fali prindit tanë, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët dhe na i mbyll neve hallet edhe problemet e kësaj jetë edhe tjetës tjetër. Të nderuar vlezër dhe motra muslimane, Zoti ju shpërbleft edhe Zoti ju nderoft që jeni sot në një shtëpi prej shtëpive të Allahut Xhelle Xhelaluhu. E derisa jeni në një shtëpi prej shtëpive të Zotit, dijeni se jeni mysafirët e të Zotit shtëpisë. A i din më smirit të nderoj ata cilët kanë arë si mysafir për në shpinë Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dijeni se ati cilit ja mundsoj Allahu Gjelle Gjelaluhu që sot në këto momente me lon punët edhe me lon problemet, me lon halët, preokupimet, me lon dë gjith agendën e ti që e ka pasur e dë gjith kemi punë dhe preokupime, edhe ka ardhë vetëm se për hirtë Allahu Gjelle Shanu në këtë shpi që me dëgju fjallën e Allahut, fjallën e profetit alehi salatu e selam, edhe me marrë diçka nga besimi edhe nga drita e Zotit, dijeni se Zotit drit ka për t'ja bo, drit ka për t'i fal edhe do t'i falim mëkatet edhe gjunaet me lejnë e Allahut Gjelle Gjelalu. O, Zot na fal, sinceritet na fal, mirësi në thënje edhe në vepra, amin. Dëshmoj se i vetmi Zot që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu Zoti ynë, nuk ka Zot që ta meritoj adhurimin përveç ti. A i është krijuesi i vetëm, a i është i vetmi në emrat dhe atributet e ti, a i është i vetmi në emrat dhe cilësit e ti, a i është i vetmi në veprat e ti, si që është i vetmi në adhurim, pra vetëm a i e meriton. Sikur se dëshmojmë se i dashurin Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahut Xhelle Xhelalu, o Zot dërgoj ati salavatet dhe selamet tona, amin. Sot me lejen e Allahut Xheleshanu qëndrojmë me një histori të cilën na e tregon neve vet profeti alayhi salatu wassalam. Na tregon i dërguari i Allahut një histori dhe nuk na e tregon që neve ta dëgjojmë edhe të kënaqim shpirtin duke dëgjuar ose duke treguar diçka që mund t'i duket dikujt interesante. Me të vërtetë historitë e fesë janë interesante. Dhe historitë që ka treguar Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ose që i tregoi Zotin Kur'anin famlart janë interesante. Por sa ato nuk tregohen vetëm thjesht për kënaqësinë e zemrës edhe të shpirtit dhe të kalojmë kohën neve me njëri tjetrin, por ato kanë në vetveten e tyre mësime shumë të mëdha. I dërguari i Allahut thot uti tu jawami al-kalim. Mua thot, më ka dhënë Allahu Xheleshanu fjalët përmbledhëse. Pra kur i thot shprehjet profeti alayhi salatu wassalam, nuk i thot nga vetvetja e tij. Ai është i orientuar prej Allahut që të flasë atë që duhet të flasë derisa ka mbi supe misionin e madh të përcjelljes së shpalljes hyjnore. E nuk mundet ai të flasë nga vetvetja e tij edhe të thot diçka e cila bie ndesh ose diçka që është e padobishme. Hasha lillah, kur nuk mund ndodhi që profeti alayhi salatu wasalam thot diçka që është kot edhe është pavler, asnjëherë. Por se në të gjitha gjërat që thot ai, siç thot Allahu xhalla xjalaluhu, faqsusil qasas la'allahum yatafakkarun. Tregoi historitë dhe ngjarjet o i dërguari i Allahut. Tregoja njerëzve në mënyrë që ato të mendojnë se në to ka mësime, në to ka këshilla, në to ka orientime, e të marrin mësimet edhe orientimet e duhura me lejen e Allahut Xhelle Xhelaluhu. Transmeton Ebu Hurajra tek Imam Buhariu edhe tek Muslimi se një ditë një person tek ecte në një tokë fi erdin felat, në një tokë të shkret, në një shkretir, dëgjon një zë i cili vinte nga sipër reve dhe thot isqi hadikat e fulan. Ujite ose hidhe shiun, i urdhron res që të hedhi shiun tek kopshti ose tek baqja e filanit dhe dëgjon emrin e atij personit, ndërkohë që as nuk e njifte. Imagjinoni vëllezër dhe motra se si mund të jetë një person i vetëm në një tokë të shkret, në momentin që dëgjon një zë i cili mund t'i visi interesant ose si i çuditshëm. Dhe mundet që dikush prej nesh po të ishte në pozicionin e ti, mundet të dyshoj tek vetvetja, nga erdhi ky zë.
atëherë dëgjon zërin që thot, qoje shiun edhe hidhe të kopshti i filanit ose të këbacha e filanit. Hadithi është e Imam Buhariu dhe Muslimi. U bë kurioz kur pasë me një herë reja lëviz edhe ndjek një rrugë, pra ndjek një trajektore dhe i shkon nga pas që ta ndjeki ku do të shkoj se bëhet kurioz. Dhe shikon se pak më tutje ishte një kopësht, ishte një lugin në cilën bie shiu, mblidhet i gjithë shiu i res në lugin dhe me kanalizime pra shkon për të toka e filanit. Shkon tek një tokë, tek një baçë që ishte aty. Dhe gjen një person i cili po u merte me ujitje në gjithë baçës deri sa shiun që hodhi reja e qoj deri në çdo cep të parcelës ti. E ujiti mirë e mirë me ujë dhe e njomi pra parcelën e ti e cila ishte gjelbrime dhe ishte plot me prodhim. Në këtë moment afrohet edhe i thot, o zotri i thot, më falë thot të të pysë kush është pronari i kësaj toke, bëhet kurioz. I thot, pronari i kësaj toke jam unë, i thot. I thot, më falë thot, si të quhen ty, o vllai im. I thot, unë quhem filani dhe emri ishte i njëjtë si zëri që dëgjoj ky person pra që vitën nga si për reve. Si që të regon profeti alejhi salatu vesselam. Atëherë historia bëhet edhe më kurioze, edhe më interesante, edhe fillojnë gjërat që të vërtetohen edhe dalin. Atëherë njeriu tërhiqet edhe më shumë për me ditë edhe më tepër. Ky person i thot, o vllai im thot, nuk të njoh as nuk mjef. Si ka mundësi që je duke më pyt, ç't'i intereson ty me ditë se kush është pronari dhe se si e ka emrin pronari kësaj toke? Ndërkohë që shiveni sa bukur, feja jonë e madhe nuk na ka tregu as emrin e njonit edhe as emrin e tjetrit, as venin se ku ka ndodh kjo punë, sepse nuk është e rëndësishme në këtë rast se kush ka qenë njoni e kush ka qenë tjetri. Nuk është e rëndësishme në këtë rast se ku ka ndodh kjo punë. E rëndësishme është mësimi edhe ngjarja që ka ndodh edhe këshilla që jepet nëpërmjet kësaj historie të bukur edhe të këndshme. Edhe të vërtetë. Atëherë i thot, për Zotin thot, kur po vija thot, nga ajo toka shkretën nga shkretira, aty thot, dëgjova thot, një zë që vite nga ret. Edhe urdhërote thot, urdhërote që shiu dëbite të këbaqja jote. Urdhërote renë që shiu dëbite dhe të iste baqën tate. Edhe kjo më bëri kurios që ta ndjek thot edhe ta shof se si vite shiu edhe bite të këbaqja jote. Edhe u vërtetun gjërat, si mund të ndodhi kjo, si nuk ndodhi kjo. Si nuk ndodh kjo, ndodh kjo me pa tjetër, se ne dim prej fesë tonë, se Allahu Gjellëshanu është a i cili e zbret shiun, uaju në zilul gajith, është a i cili e zbret shiun, ka ekskluzivitet vetëm i madhi Zot, askush nuk mundet që ta zbresi shiun përveç Allahu Gjellëshanu. Janë mundu me shoqëri aksioneret mëdhaja edhe shumë moderne me mjete që të bëjnë pra që të bi shiu në përvenet që janë të thata edhe kanë lidhë kontrata edhe me vendet mëdhaja, me vendet mëdha pra që janë shumë të fuqishme. Vetëm se thonë, neve mundohemi që ta bëjmë shiun, po nuk marim për siper se ku bi shiu edhe se si bi shiu e me qesasi e bi shiu. Pra është sa me të morë lekët kotë edhe asi gjo nuk bëjnë sepse shiu në ka thënë Allahu Gjeleshanu në Kuran, uaj unes zilul gajith, është Allahu Gjeleshanu i cili e zbret shiu dhe forma se si formohet shiu, se si ngjitet pra ujë si që ne kanë shpjegu neve, edhe se si formohet shiu, edhe se si zbret gjitha të tonelata ujë që fluturojnë në qelë edhe pastaj bijen, edhe ato kthehen në ujë edhe kontestohen edhe bijen pra në tokë, imaginom me mira tonelata, është një mrekulli vetëm prej Allahu Gjelle Gjelaluhu. E si mos tjetë Allahu Gjeleshanu a i cili e kryoj shiun edhe a i cili i vetëmi e zbret shiun, si mos tjetë a i që e orienton aty ku donë Allahu Gjelle Gjelaluhu. Po si e orienton Zoti shiun? E orienton pa sebep apo me sebep? E zbret këtë shi që është jetë, ka qenë për para jetë edhe akoma është jetë, se ne e kemi pa. Edhe në vendet që janë të industrializuar edhe që janë vende moderne, edhe që janë me teknologjit më bashkohore, nëse thahet shiu, edhe nëse nuk ka shipra, dhe të shofër se si fillojnë krizat, qyte energjia, qyte gjonat e tjera, të gjitha me rallë, pra fillojnë edhe problemet e tjera, jo tërmetet e gjërat me rallë. Pra shiu është jetë, e zbret Allahu Gjelle Gjelaluhu. Atëherë, ky personi që u bë kurios që ishte në fillimin e historisë që dëgjoj zërin, i thot këtit dhe zotit kopshtit, i thot o vllai im, thot,
nëse mund është atë me më tregu. Me që ndodhi kjo historie dhe na pu që Allahu më njoft, duhet keti hikmet një urtësi këtu. Nëse mund është me më tregu, thot, se si ka mundësi, thot, që të vish ju me këtë porosi, nga lartë të vijë dhe të bikë toka jote, qa boti me tokën tate, qa boti pra me këtë bachën tate, me pronën tate. Atëherë, thot, unë po të tregoj, thot, me që më pyte edhe me që erdi rasti. Unë, thot, i bëj zbetin, thot, tokës time. E në momentin që marë prodhimin, prodhimin e ndajnë tre pjesë, dhe gjoni mirë vlezër musliman, prodhimin e ndajnë tre pjesë. Pjesën e parë, thot, një tretën e gjithë prodhimit, thot, e kam për gjithë vitin, thot, për familjen time, për të ushqy familjen time dhe fëmijët e mi. Ndërsa pjesën e dytë, thot, që është një treta e dytë, unë e kam, thot, për t'ja shpërnda fukareve, për t'bo sadaka, dhe e jap me qefe dhe e jap me gzim. Ndërsa pjesën e tretët e ruaj, thot, për farë që ta mbjell prap vitin tjetër, edhe kjo punë le të vazhdoj pra, le të vazhdoj kjo punë, edhe unë të ushqejem edhe fukarejt. Atëherë, imagjinoni që mësimit madh, jep profeti alayhi salatu e selam duke na tregu neve vlerën e sadakas. Ky person i cili një të tretën e pasurisë ti që kishte, atë kishte, i nuk kishte pasuri tjetër. Ate si që përmendet në hadith, pra vetëm këtë pasuri kishe një tretën e gjithë pasurisë e jep të sadaka për të varfrit. A ka në një devoqëm këtu mi disnesh që të ndaj pasurin tre pjesë edhe një tretën të japi sadaka për Allahun Gjelle Gjelaluhu? Është shumë e vështirë. A ka në një që t'japi një dhjetën e pasurisë? Është shumë e vështirë. A ka në një që t'japi qofte dhe më pak se kaqë? A ka mundësi neve që këto njerëz të cilët i dash ka Allahu fort që japin sadaka dhe dhurojnë për hir të Allahu Xheleshanu aty ku ka nevoj, aty ku duhet pra, në rrugët edhe në dyert e mirësis, i shkelin ato edhe shkojnë edhe bëjnë bamirësi, qoftë edhe me pak, aj sa i ka dhonë Allahu Xheleshanu, thjesht me mësu veten tate që me dhonë diçka. A ka mundësi ta mësojmë veten ton që neve t'japim qoftë edhe 100 lekë të vjetra, qoftë edhe 200 lekë të vjetra, qoftë edhe diçka të vogël, qoftë edhe një ushqim të vogël. A ka mundësi ti mësojmë fëmijët tan që t'japin sadaka, se sadaka e pëlqen Allahu Xheleshanu shumë. Edhe me atë fal mëkatet, me atë bën pra të gjithë bereqetin edhe begatin e tërheq sadakaja. Thot Allahu Xhelle Xhelaluhu në Kur'anin famlar: "Wa ma taf'alu min khairin tajiduhu 'inda Allah." Çdo të mirë që e bëni, mos mendoni se nuk e gjeni tek Allahu Xheleshanu, aty do ta gjeni. "Wa ma taf'alu min khairin fa huwa yukhlifu." Nëse juve e bëni një të mirë për hir të Allahu Xheleshanu, dijeni se Allahu do ta trashëgojë atë, do ta shumojë dhe Allahu Xheleshanu do ta presë atë sadaka, do t'i japi bereqet edhe begati asaj. E nëse juve thot mendoni se bëni një të mirë dhe ju humbet tek njerëzit mbasa ose tek dikush prej krijesave, dijeni se tek Allahu Xheleshanu nuk humbet kur. Ta di vet Allahu Xhelle Xhelaluhu, ai e vlerëson shumë. Thot profeti alayhi salatu wassalam: "Ma naqasa malu min sadaka." Nuk mundet thot kur sadakaja ta paksoj pasurinë. Kur nuk ka ndodhur që një njeri që i jep sadakat ja paksoj Allahu Xheleshanu pasurinë, pra, por vetëm se ja shton edhe ja rrit edhe ja shumfishon. Yamhaqullahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Allahu Xhelle Xhelaluhu është ai i cili nuk i jep bereqet kamatës, ndërsa sadakasi i jep bereqet shumë. Men amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Ai i cili punon mirë ka për vetveten e tij, ndërsa ai i cili nuk punon mirë ose bën keq, atëherë po për veten e vet e ka argument kundra vetvetes ti. Ndërsa në Kur'anin famlar gjithashtu Allahu Xhelle Xhelaluhu thot: "Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim." Shembulli atyre të cilët japin në rrugë të Allahut Xheleshanu, që ndihmojnë, janë bujar, edhe pse nuk kanë shumë, pa ato duan me dhon edhe japin për hir të Allahut Xhelle Xhelaluhu. Qofse gëzohen pak vet, duan ta gëzojnë edhe tjetrin. Qofse marrin vesh se dikush ka një hallë edhe një nevojë edhe një problem, mundohen që ta ndihmojnë atë. Dhe kështu është Islami. Islami është human, edhe Islami është shoqëror, është social. Islami është që neve të jetojmë me njëri tjetrin, të jemi dashur. Jo, unë të jem shumë mirë ndërsa vllai im të ketë hallë. Mundohu t'ja lehtësosh vllait tat sa të kesh mundësi. Aj sa të kesh mundësi, aj sa të lindin zemër, po bëje diçka. Nëse nuk e bën gjithën, bëj diçka, atëherë
që të ta vlerësoj Allahu xhelle xhelaluhu. Thot Allahu pran Kuranin famlart, nëse thot jep diçka në rrugt Allahut, ajo është si ajo fara e grurit që e hedh në tokë, dhe nga një farë dalin 7 kallinj, dhe nga çdo kalli pra dalin 100 kokra, 7 për 100, 700 fish. Wallahu yudaifu limen yasha. Një farë bëhet shumëzim me 700, e Allahu ja shumë fishon ati që donë. Wallahu wasiun alim. Allahu xhelle xhelaluhu është i gjithdijshëm, i di njetet e juja, e di pastërtinë e zemrës, e di dorëzimin tek Allahu xhelleshanu, e di nënshtrimin tek Zoti, se nëse jepet pra jepet për t'u afruar tek Allahu xhelleshanu. E Allahu është i gjerë, ju a shumë fishon juve edhe më tepër atë që do t'jepni pra për hir të Allahu xhelle xhelaluhu. A shikon se çfarë i bëri sadekaja këtij personi? Ai ishte njëri që se njifte kush, madje edhe emri nuk i ngelin histori fare. Nuk është e thonë me që të kesh pozicion, edhe të kesh pasurinë e madhe, edhe të jesh dikush midis njerëzve që të shofja Allahu xhelle xhelaluhu. Por është vepra ajo që ngren edhe atë që është në fundin, në cepin e shkretirës, edhe bën njëri dashur tek Allahu xhelle xhelaluhu. Si mendoni juve, profeti alayhi salatu selam pse i tregon këtë histori? Allahu xhelle xhelaluhu pse i la këtë histori në fenë vet? I la këtë histori që ti bëhej me dije atij personin rradh të parë, që ty është duke të përkujdes vetë Allahu Gjeleshanu, vetë a i po përkujdeset për ty, për hirtë kësaj vepre që ke bo për hatër të Allahu Gjeleshanu edhe vazhdon të bësh. Ky person po të shifë një mirë, a i punon të për sadekan edhe jeton të për sadekan, pra jetën e kishte vepër të mirë. A ka mundësi që neve jetën të bëjmë vepër të mirë? Si ka mundësi që e kishte jetën vepër të mirë? E kishte jetën vepër të mirë, sepse një tretën e jep të sadekat pastër, një tretën e qotën familjen e ti, e neve e dim që sadekaja më mirë, si që thotë profeti alayhi salatu selam, është pasuria halal që ja qof fëmijëve edhe familjes tate. Kjo është sadekaja më fortë dhe sadekaja më pranume tek Allahu xhelleshanu. Pastaj sadekaja tjetër, një e treta, po mirë po një e treta që lete për prodhimin, edhe kjo quhet sadaka tek Allahu xhelleshanu, edhe quhet vepër e mirë. Pse? Sepse ai e përdorte që kjo vepër e mirë dhe kjo sadaka të vazhdonte, ishte po në funksionin e sadakas. A e kupton vllai im se si njeriu me dash edhe një bujk i thjesht, edhe një kpucar i thjesht, edhe një njeri shumë i thjesht, pra çfarë do qoftë ai, mundet ta ndërtojë jetën e tij me një model të mirë, edhe të bëj hajër. Nuk është e thonë më që dali edhe të bëj deklarata televizive, apo nuk është thonë me që të bëjnë nomin midis njerëzve, po edhe në jetën e tij private ai mund të jetë shumë i mirë, edhe mund të jetë i konsideruar, edhe të jetë i vlerësuar tek Allahu xhelleshanu. Ky person gjeti sadakan. Mund të gjesh një vepër tjetër, ka shumë vepra të mira, ne kemi thënë, rrugët e hajrit janë të shumta. Po i humburi, edhe i falimentuar është ai i cili midis gjithë këtyre të mirave që na ka mundsuar Allahu xhelleshanu, mos gjej diçka të mirë, edhe diçka një vepër të hajrit me cilën të afrohet tek Zoti i tij, edhe të ngeli pra peng ditën e gjykimit, Zoti na falte dhe Zoti na ruajt. Atëherë vllai im, Allahu xhelleshanu ja tregoi këtij personi që më forcuan veprën e mirë, me i tregu se kush bën mirë ka për kujdesin e Allahu xhelleshanu drejt për drejti. Me i tregu se ai ka peshë të madhe, sado që nuk e njifte kush tek i madhi Zot është shumë i njoft, edhe është nga njerëzit më të mirë. Gjithashtu e tregoi profeti alayhi salatu selam këtë histori dhe e la Zoti këtë ngjarje që neve të marrim mësim se kushdo që vepron veprat e mira do të jetë shumë i vlerësuar tek Allahu xhelle xhelaluhu. O Zoti ynë, ty të lutemi na fal dhe na mëshiro. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wal udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Elus Allahun jalla shanu na fali dhe na mshiroj. O Zoti ynë, ty të lutemi. O Zoti ynë, ty të lutemi, në dorën tënde është gjithçka. Ata cilët kanë borxhe prej nesh, mundsoja o Allah që ato t'i lajnë borxhet dhe dalin nga sikletet. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, ata cilët janë smur prej nesh, o Allah, të lutemi që t'i japësh shëndet plot. O Zoti ynë, ty të lutemi, ata cilët kanë hallë dhe probleme prej nesh të kësaj bote, lehtësoja hallët edhe largoja hallët e kësaj jete dhe hallët e ahiretit. O Zoti, ty të lutemi, o Allah,
Allahi që neve të nështosh dashurin për njëri tjetrin, dashurin për ty, për profetin tënë sallallahu aleyhi wasallam dhe për të gjithë besimtarët edhe besimtarët. O, Zotë ju në ty të lutemi, na fale dhe na mshiro, ne jemi gabimtar, nëse do të mbetemi tek vepra tona, ne jemi të humbur, nëse ti nuk na shem me mshirën tënde, edhe me begatin, edhe me mirësin tënde. O, Allah, ty të lutemi, o Allah, na fale, ne fali prindit tënë, gjithë besimtarët edhe besimtarët, e të mos dalim prej kësaj xhumaje, vetëm se ti të jesh i kënaqur prej ne, e të na kish falur mëkatet. Amin. Inna Allahe ye'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa